Cilët janë 20 kandidatët e analizëve për kuvend, gallë, vizjave dhe ndosje. Se valon syla ka të zbrazët lisën e vetë ndosjes. Kush janë 20 kandidatët e njësma akërës që duhet të jenë në kuvend? Si plasi shere mes Dardan Molliçaj dhe Akea Bazit, cilë është verzioni Molliçaj për kacafytin e para dy javëve. Përgjigjet e këtyre dhe shumë pyetjeve të tjera i merrni me fillim në 21:15 në Klan Kosova.